Edhe merr sot ia merr çfarë të doje Edi Ramës tani. Ne dim shumë i çfarë është kjo histori. Megjithatë, zoti Berisha ka bërë shumë qartë çështja 9 gradës, nuk përfshin pjesën tjetër. Dhe unë sot e kam takuar për parlament zotin Berisha që kur kemi bërë betimin. Keni komunikuar për çështjen e koalicionit? Fare, absolutisht. Dhe të dy e dim shumë mirë që është gjë komplet se s'është më puna jonë, është puna e kandidatëve në zonë. Është puna e kandidatit Durrësit, është puna e kandidatit Lushnjës, është puna e kandidatit Rrobozhinit. Ju njihni kandidatët? Me thënë të drejtën, këtë çunin e Lushnjës e kam takuar para një dy ditësh, është një kandidat, po themi, që vjen nga Partia Demokratike, jati vet, familje themeluese e Partisë Demokratike. A kishit dëgjuar më para, kishit njohuri kush janë? Ka qenë aktivist i Partisë Demokratike dhe ka bërë fushatë të egër në 2015-ën për kandidatin e Partisë Demokratike, pavarësisht se zoti Bardhi ja kishte renditur. Për Lushnjë, po, atë do të thotë. Ja kishte renditur nga 2007 me LSI-n, në 2015-ën sërish PS-n dhe Fatos Tushën, një si vje pasur për mbështetjen politike. Tani me thënë të drejtën deklaratat e zotit Bardhi, unë nuk e marr fare për sipër. As nuk e konsideroj më. Që të jemi të sinqertë. Nuk e konsideroni më, sepse deri përpara 25 vjetë kishte qenë bashkë zonja Gremalli në Elbasan. Tani ai jo, se s'kemi qenë bashkë, se di shumë mirë ai për Elbasanin, edhe nuk është më e nevojshme për ta hapur atë gjë, sepse këtu duhet të kthehemi ke reforma drejtësi që të zbarë edhe çështjen e Elbasanit. Por ajo që vlerësoj ke kjo çështja e këtij zotris Lushnjës ishte që baza e PD-s e ka votuar në primare dhe ka pas pjesëmarrje të madhe. Dhe nuk më takon, po të paktën me ç'më thanë njerëzit të strukturat jo, e partisë, që kanë qenë gjithë PD-istët që kanë shkuar dhe kanë votuar. Kush do të jenë ata që nesër do të përdorin logon e Lëvizjes Socialiste për Integrim Komisionit të Qendrorit të Zgjedhjeve? Jo, problemi, nuk përdorin logon e LSI-s. Të do kenë shtëpia e Lirisë. Atë pra, logon aty. Regjistrimi është bërë në emrin tuaj dhe koalicionit të PDS së Nardindokës. Tani që ju të mos vjeni përballë faktit të kryer se këto tre grupet kandidatë të tjerë të këto tre grupet parlamentare që ka zotit Rama që kanë lënë vakanca për shkak të kriminalizimit. Për këtë po ju pyes. Se këto tre grupet parlamentare, fal, këto tre grupet parlamentare që janë fiktive në parlament, apo jo? Po, me deputet ku janë ato? Nuk janë me firmën e Lulzim Bashës. Ë? Aleatët. Kështu që është këto ja, prandaj po themi që këto ndryshime të kodeve zgjedhore, reforma zgjedhore, reformat në drejtësi, shtyrja vettingut, zgjata mandatet, prandaj nuk bëhen kuturu me shantazh. Po duhet ulesh dhe të shkruash tamam që kushdo njëri tjetër mos të gjesh klauzola ligjore për të regjistruar, për të kesh mundësi që të jesh në mënyrë të barabartë siç e kanë të gjithë vendet e tjera të Bashkimit Evropian, siç e ka dhe Kosova. S'ka nevojë Kosova të bëjë koalicione. Pra ti si je, jemi një parti, si jemi një parti hyrë. Dhe për hirë të vërtetës, Shtëpia e Lirisë, grupi i ri themelimit Partisë Demokratike, nuk është një individ. Janë 11 deputet. Dhe nuk janë deputet do si do. Është Belin Këllici, është Lamur Noka, është Edbana Vokshi, është Mon Spa, është Ojet Bilik Bashi. E në figurë pra, që kanë pas zërë dhe peshë në Partisë Demokratike. Pra nuk janë njërës, ka dhe deputet të tjerë të cilët nuk kanë fuqinë e këtyre deputetve për të kundështuar dhe për të reaguar se ori kanë shpallë gjithë deputetët të PD-s që po shkut kësa Sali Berisha do ju bëjmë në grada, ori çmendë njerëzit i torturuan, ju kërcënojnë familje, ju kërcënojnë, do të thënë, kanë kalu çdo limiti, po tani këta janë dhe të rinë dhe nuk e kuptojnë se çfarë është kjo. E normal, jo të gjithë njerëzit e përballojnë, jo të gjithë njerëzit kanë forcën e. Keni fakte për këtë që thoni zonja Kremalli? Po, kësa dushmë ti mjafton të shkosh në përmbledhjet e strukturave të PD-s bravës dhe do shikosh se çfarë. Po mendoj që nuk është ky problemi sot. Sot të punë do ta zgjidhin vetë ata me njëri tjetrin, është problemi tyre, nuk është më problemi ynë. Ne ishim një element momentus, një momentus që vjen, i jep një mundësi për të garuar në mënyrë barabartë, për të treguar dhe ato, po themi, dhe shanset janë shumë të mira që për të marrë qoftë Bashkinë e Durrësit, Bashkinë e Shkodrës, që besoj që zoti Spahia e ka të mundur, sepse është jo vetëm karizmatik, por dhe unifikon gjithë Partinë Demokratike, pavarësisht me brava, pa brava, me shula, pa shula, rithemelim, pa rithemelim, pra po them, domethënë. Edhe në komunikimet, duke qenë se vetë kandidat